Në Vlorë, operatorët turistik kërkojnë rihapjen e aplikimeve për licencat e bareve në plazhe. Ata thonë se për shkak të dokumentacioneve të shumta, nuk ja kanë dalë të aplikojnë në kohë. Ky është një problem i madh sepse është mbyll koha e aplikimit dhe kërkojmë që nga ana e pushtetit qendror apo dhe vendor të rihapet përsëri aplikimi për marrjen e bareve të plazhit. Sezoni turistik është në prag, por operatorët thonë se ende nuk janë gati. Në Bregdet ka probleme me energjinë dhe inertet e papastruara. Në zonën e radhimës problematika është energjia elektrike. Kërkojmë që të bëhet pastrimi i inerteve ose të japin leje që vetë ne subjektet ti pastrojmë private, ti pastrojmë vetë. Një tjetër vështirësi që ndeshin është edhe mungesa e personelit. E kanë të vështirë të plotësojnë stafin me punonjës. Kemi një problem të madh, problem personel. Një nga problemet është shumë i rëndësishëm që kemi që në këtë kohë ne vështirë se gjejmë kamarier apo personel. Për të lehtësuar lëvizjen e turistëve, por edhe punonjësve të këtij sektori, operatorët kërkojnë vendosjen e linjave të transportit urban.